Policia komunale këto ditë po përballet me probleme të shumta, të cilat po përsëriten nga viti në vit. Formimi i deponive të egra, mos respektimi i orarit të gjuajtjes së mbeturinave, uzurpimi i trotuareve me tavolina dhe karika, zhurmë deri në orët e vona në punë, shitësit ambulant, janë disa nga problematikat me të cilat ballafaqohet Policia komunale. Koordinatori i Policisë komunale, Amir Mehmeti, deklaroi për televizionin Teuta se gjatë javës së kaluar janë dëshkuar 4 persona të cilët nuk e kanë respektuar orarin dhe vendin ku mund të hedhin veturinat. Të them të drejtën, aktivitetet e policisë komunale gjatë sezonit veror ne janë grumbulluar pak shumë. Do të thot mungesa e kuadrave, si e thatë edhe vetë, në aktivitetet e policisë komunale gjatë kësaj jave me qytetarët nuk jam i kënaqur me hedhjen e mbeturinave ku do ta ceki në plazhin e vogël gjatë marrimit të orarit të punës, ata i hedhin të kantet e vogla që janë të vendosur gjatë shëtitores dhe deponit e egëra gjatë plazhit të madh dhe të ndërmarrja Cungu kompani. Aty këtë javë kemi hasur në vështirësi në deponitë e egra, ku i kemi ndeshku 4 persona. Në plazhin e vogël janë afaristët, domethënë në objektet hoteliere që i vendosur në thaset e mbeturinave dhe i vendosur të kantet e vogla që janë për qytetarët ku hedhin mbeturinat. Do i bëj apel atyne që të merren vesh me ndërmarrjen komunale ose të hidhet ku duhet të hidhet në kantet e bërlogët. Po unë thash gjatë kësaj javë që kaloi kemi pas 4 dënime, domethënë urdhëresë kundërvajtëse të qytetarëve. Uzurpimi i vend parkingjeve me tavolina dhe karriga vazhdon të jetë problematike sidomos para objekteve hoteliere, ku personat kanë lidh kontrakt me parking servisin për parkim të automjeteve. Qytetarët po e keqpërdorojnë, shpreh Mehmeti, për veprimtari të veta përfituese. Gjermetani kundër 11 personave është ngritur padi për kundërvajtje. Objektet hoteliere që janë në program, ata janë duke ardhur të shlyj obligimet e tyre, kurse në vend parkingun që ato thojnë që ne kemi bë pagesën me parking servisin, ato e kanë bë me siguri pagesën, por e kanë bë për vetur, jo për karrika dhe tavolina. Na gjatë javës së kalume kemi ndërmarr 11 urdhër kundërvajtëse dhe i kemi larguar sa kemi pas mundësi nga parkingu. Ne edhe në të ardhmen do të vazhdojmë me këtë, nëse edhe me urdhër kundërvajtëse nuk do të binden, ne do t'i marrim. Për një muaj sa është në funksion Merimanga, në komunën e Ulqinit janë konfiskuar 26 vetura, të cilat kanë qenë të parkuara në vendet ku nuk është i lejuar parkimi. Merimanga është në funksion në dënrime, do më thënë për orës 9 deri në orën 14 dhe orën 18 deri në orën 22. Marim e shohim edhe vetë që veç sezoni ka arrit dhe qytetar ka me shumë Ulqini. Të them të drejten, mundohemi edhe me gojë të sillim të hiqel apo të paralajmërojnë të hekin veturën, por nëse nuk ndodh aty, ne e konsiderojmë atë veturë dhe dihet se është në Jadran Prevoz ku ka qenë edhe më përpara. Gjatë muajit, si me pyet, kemi marrë 26 vetura. Kritika të shumta vijnë nga qytetarët të cilët kanë objektet e veta në Bunë, ku nuk po zbatohet vendimi që Buna është zonë mbrojtur nga zhurma. Çdo ditë ka ankesa për prishje të rendit dhe qetësisë. Mehmeti shprehet se nuk kanë mundësi të jenë prezent aq sa është nevoja, pasi këtë vit ballafaqohen edhe me një tjetër problematik, mungesën kadrovike. Me zonën e Bunës keni të drejtë, edhe kemi marrë edhe kritika nga qytetarët e asaj
asaj zonë, dhe më thonë sepse Buna është zonë e heshtur, dhe të them të drejtën, unë e ceka edhe më herët me kuadra jemi shumë keq, dhe nuk mund të arrim të krym obligimin ton që kemi ndaj atyne qytetar, por ne mundohemi gjatë këtyne jave se kaluar, kemi pas ekipin deri në orën 1 në teren. Jemi mundu të ndajmë këto kolegë që inspektora apo policë komunal, të ndajmë sepse fluksi është edhe në plazhin e vogël, të ndajmë dhe atje gjatë kësaj javë ka qenë inspektorët në teren. Besoj edhe në të ardhmen. Ai shpreson se shumë shpejt do të zgjidhet ky problem, pasi është hap konkursi për fuqi të re punëtore gjatë sezonit turistik, 3 policë komunal dhe 3 inspektor.